Ministria e punëve të jashtme Donika Gërvalla ka thënë se Këshilli i Ministrave i Këshillit të Evropës nuk e ka futur në agjendë ndarësimin e Kosovës dhe as nuk morën vendim për thirrjen e një mbledhjeje të jashtëzakonshme në lidhje me këtë çështje. Gërvalla tha se ky qëndrim është në përputhje me thirrjen e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës të Kosovë për Kosovën, e cila në opinionin e saj ka thënë se Kosova duhet të antarësohet pa parakushte shtesë, duke qenë se vendi i është vendosur një parakusht i vonshëm, jo formal e arbitrar. Qeveria e Republikës së Kosovës bëri një propozim dje përmes një oferte të shënuar në një komunikim përmes letrës drejtuar Këshillit të Evropës të arsyetueshëm për tejkalimin e bllokadës që kishte krijuar ky parakusht i fundit. Edhe pse oferta jon e konsultuar me partnerët të shteteve anëtare në këmbim të një vendimi pozitiv sot në Komitet të Ministrave ofroi një platformë të gjerë të punës së përbashkët, ajo ofertë nuk u mor parasysh. Rrjedhimisht ajo letër me ofertë e humbi vetvetiu aktualitetin dhe relevancën pas mbledhjes së sotme të Komitetit të Ministrave, shkroi më tej Donika Gërvalla.